Sistemi shumë shtresësh izraelit i mbrojtjes ajrore kaloi një tjetër provë pas prishërive të raketave të lëshuara nga Irani. Më shumë se 180 raketa u parandaluan që të godisnin kryeqytetin izraelit nga mbrojtja e sofistikuar ajrore. Sukseset kanë nisur që vitin e kaluar kur Izraeli është përballur me sulme nga Libani, Gaza, por dhe vende të tjera. Nga këto sulme janë përdorur raketa me rreze të shkurtër të mesme dhe të gjatë veprimi, dronë dhe raketa balistike me rreze të gjatë veprimi, si ato të lëshuara të martën. Në këtë sulm u angazhuan edhe Shtetet e Bashkuara dhe Britania, që ndihmuan në interceptimin e një numri të madh raketash në qiellin e Jordanisë. Zëri i Amerikës është ndalur dhe ka bërë një vështrim të sistemeve mbrojtëse, duke nisur nga Shigjeta, sistem ky i prodhuar në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara për interceptimin e raketave me rreze të gjatë veprimi, përfshirë llojet e ndryshme të raketave balistike që Irani lëshoi të martën. Shigjeta, e cila operon jashtë atmosferës, është përdorur dhe në luftën aktuale për të interceptuar raketat me rreze të gjatë veprimi të lëshuara nga militantët e grupit Huthi në Yemen. Llastiku i Davidit është ndërtuar gjithashtu në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara dhe është një sistem për interceptimin e raketave me rreze të mesme veprimi. Sistemi tjetër është ai kupolës së hekurt për rrëzimin e raketave me rreze të shkurtër veprimi dhe ka një shkallë suksesi mbi 90%. Shufra e hekurt është sistemi më i ri për interceptimin e sulmeve me teknologji lazer. Izraeli ka thënë se ky sistem do të jetë shumë i rëndësishëm sepse operimi i tij do të jetë me një kosto shumë të ulët se sa sistemet ekzistuese. Sipas mediave izraelite, kostoja e operimit vetëm një herë i sistemit kupola e hekurt arrin në $50,000, ndërsa përdorimi i sistemeve të tjera mund të kushtojë mbi $2,000,000 për interceptimin e vetëm një rakete. Përdorimi i sistemit shufra e hekurt nga ana tjetër do të kushtonte disa dollar për rrëzimin e një rakete, sipas zyrtarëve izraelit, por ky sistem nuk është ende në funksion.